bazuar në zhvillimet gjatë procesit gjyqësor në Shtetet Bashkuara të Amerikës, D.I. shefi të kundër zbulimit të FBI-s për New Yorkun Charles McGonigal dhe publikimet në mediat e huaja, Sali Berisha ka deklaruar se McGonigal pranoi se ka bashkëpunuar me kryeministrin Edi Rama për një puç ndaj opozitës dhe presidentit të Republikës së kohës Ilir Meta. Është angazhimi i tyre i tij kundrejt pagesës me gjatë kohës që ishte në detyrë nga Edi Rama në bashkëpunim të ngusht po me Ramen, Dorian Duçkën, Agimnezën për shkatrimin e opozitës shqiptare de facto për një puç antikushtetues ndaj opozitës shqiptare dhe presidentit të Republikës si kundërshtar i Edi Ramës. Në deklaratën për mediat, Berisha tha se Charles McGonigal përgatiti dosjen e manipulimeve edhe për shpalljen e tij non grata. Nuk mund të ketë drejtësi në botë përveç asaj që funksionon në kontrolin e plot politik të qeverisë, që nuk hap hetimin dhe nuk vendos ndjekjen penale ndaj McGonigal dhe bashkëpunëtorëve të tij Edi Rama, Dorian Duçka, Agroneza, që rekrutuan me korrupsion McGonigal, që i dërguan të dhëna dhe dishmitar në rrugë private me këshilltarin privat të Edi Ramës Dorian Duçka në zyrën e tij në New York dhe që e paguan me ish oficerin e sigurimit të shtetit Agroneza për hetimin e lobistit Partisë Demokratike Nik Muzin dhe si çdel nga burime të besueshme për përgatitjen me manipulim dhe falsifikim të dosjes për shpallje non grata të Sali Berishës. Berisha sulmoi prokurorin special e SPAK, duke thënë se refuzimi i hetimit për këtë kriminal gjobvënës është akuza më e rëndë për ata që mbyllin sytë përpara këtij krimi.